dyja skuadrat si Teuta ashtu edhe Dinamo City duan t'i largohen në fundit të këtij klasifikimi të Abisnet Superiores. Ju përshëndet gjithë miqtë MCN Televizion me këto pamje nga Elbasan Arena, aty ku do të duhet ndeshja e vlefshme për javën e 9 Superiores mes Dinamo City dhe Teutës. Shohim një takim miqësor mes dy trajnerëve. Fillon ndeshja me topin e parë është skuadra e Dinamo City me kapitenin Rustem Hoxha, i cili rikthehet pas një dëmtimi që mbajti larg fushave të lojës për një kohë të gjatë. Rikthehet Kruja. Daja fton edhe një herë Arsit Krujën, i cili provon të futet nga qendra, liron këtë të majt. Jo. Edhe një tentativa e Arsit Krujës, mirë sërish për Denison, kapsi për të krosuar. Vjen shtyllë me parë sa Bërgja. Blokohet dhe Asion Daja largon rrezikun pastaj. Shojmë krosimin e tij. Thuajse të gjithë janë brenda zonës. Drejtues dyt me kokoditja, topi që devijohet dhe shkon jashtë. Çfarë mundësi e art për dyti moment në pak minuta shiheni edhe një herë. Topi që u devijua nga Beiraçe dhe pastaj në atë zonë. Nuk arrit skuadra e Teutës. Fili. Çumsi. Ka mundësi për të avancuar. Daci e merr me vete mbrojtjen. Goditja me djathën e rrezikshme. Saksia ende nuk e ka gjetur dot kuadratin. Fluturoi edhe Recepi e shoqëroi. Por ishte një goditje shumë e hinë. E humbet topin edhe njerë skuadra e Dinamos. Peposhi e kënë mbrapa. Mjaft mirë Fili me djathën. Edhe njerë Peposhi e ktheu mjaft mirë zgjuarësisht. E ka devijuar topi. E vertikalizon mjaft mirë për Denison. Sa Bërgja marrja e mirë brenda zonës. Sa Bërgja shtylla në anën tjetër pastaj. Luis Kaçori. 1-0. Kalon avantazh Dinamo City me numrin 9 Luis Kaçori. Shpokohet pas një kohë të gjatë. Gjen golin me avantazhit skuadra e Dinamo City-t. Ka pasur edhe tifozët speciale në stadium për të shohim edhe një herë për të parë pozicioni i Zabërgjas. Lëvizja ishte e shpejtë, ndoshta mund të kemi një verifikim në sistemin VAR, edhe pse nga kjo pamje mund të qëndrojnë lojë. Luis Kaçori ndoshi aksionin së djathtë. Vjen krosimi, largon Hoxha, Çumsi, provon me këtë gjysmërove shat për të dhuruar spektakël. Shini, top që erdhi në gjysmë lartësi, nxjerr topin për Denison. Luis Kaçori avancon, Denison provon vetë, futet në zonë, Denison, goditja ndalet. Edhe njerë tentativa e Denison që u fut në zonë, kërkoj me të majtën, befasonte. Denison Kaçori kombinojnë mirë me njëri tjetërin. Zabërgja brenda zonës. Tema i thot jo edhe njëri tjetër. Baton Zabërgjas. Shtes edhe njëri tjetër. Frumëzon skuadrën Denison. Dhe Tema mjaft. Peposhi dhe Fili mbyllet këtu pjesë e parë. 1-0 për Dinamo City. Cili futet nga qendra mund provoj goditjen me djathtën. Çumsi. Recepi e lë aty topin. Largohet pastaj Teutës, nuk mendon kështu arbitri. Niset përpara Denison, çfarë korridori që ka është i shpejt. Denison e mbrin topin përballë portierit. Denison! 2-0! Realizon Dinamo City, numri 10, ai që po frymëzon dhe skuadrën deri tani me një autostrad. Arrin ta çojë topin pas shpinës së Endri Temës në minutën e 54. Ka fest në kampin Dinamovit. Dos Santos Jose Denison. Skuadra e Teutës. Shini çfarë topi fantastik dhe shpejtësia vrastare e Denison që nuk u fut në zonë. Nga jashtë provoi për ta çuar pas shpinës së portierit që nuk mund bënte dot asgjë. Edhe një moment i brapa Çumsi provon goditja. Nuk ulet në kuadrat. Ishte Ledio Beq ai që sa duket provoi. Shiheni sa afër shkoi topi.
nga të paktat avancime të Beqas. Devio topi. Edhe një tjetër Peposhi në qendër, Keti Daci mund provojë të djathë në çepi. Bën mrekullin tani. Vetur Beiraçe. Edhe një tentativa dhe ajo zgjatje këmbës nga Recepi. Mbajtur Kruja ka zbarkuar djathtas. Edhe një tjetër Fili mund provojë me këtë të djathtë Tokasi dhe Erkys Peposhi. 2-1 për pozicion është i parregullt. Në momentin e goditjes së Filit, ndoshta ka qenë përtej linjës mbrojtjes. Numri 7. E ngriti më njëherë flamurin, edhe një tjetër. E këtu gjithçka është e rregullt. Peposhi duket se e mbat lojë nga Hoxha. Tjetër. Dhe është gol, është gol. 2-1 Erkys Peposhi më të bukura. Shihni si duket në këtë moment. Sigur Peposhi ishte shumë i avancuar, por në fakt mbajnë lojë. E këtë Kruju në këtë aksion. Në duelin me Loran futet në qendër Rasion Daja. Kërkon me këtë pasim zyrtarisht Daci e kontrollon goditja e tij, ndalet nga Recepi. Flamuri qendron. Edhe një tjetër. Do të dha një prekje topit me dorë në momentin e goditjes. Përpara për Filin. Mesa, ndërkohë që ka top të Beiraçes. Gjitha këto momente, keni mundësi të ndiqni të analizuara në skaner superiore. Ndërkohë që ka thritur në monitor, Emanuel Arusta të analizoj vetë. Edhe njërë tjetër, Mesa, distanca ka qenë shumë e afërt. Mes dy lojtarve, edhe pse Dora është pak më e zgjeruar nga trupi, megjithatë do ta analizoj vetë Bariamaj këtë moment. Nëse ka shtuar apo jo vëllimin e trupit. Shohim. Merë drejtimin nga zona dhe është 11 metrësh për skuadrën. Merë vrull Fili. Goditja shkon në rjetë Realdo Fili. 2-2 barason Teuta. Dhe festa në Elbasan Arena. Puth stemën e Teutës për treguar krenarinë e tij. Edhe festa e Demës e Martinit. E kuptoi krahu, por nuk arriti dot. Goditja ishte perfekte. Në cep, edhe njërë tjetër, Aldo Fili vjen krosimi ti drejt shtyllës dytë. Largohet rreziku, goditja që mbetet aty. Gjata, nuk arrin dot godas. Shkon në rjet pasaj për mbysjet shmandur. Realizon Teuta. Artan Jashi vjen nga mbrojtja për 2-3. Realizon skuadra Dursake në rëmuj brenda zonës. Arrin të shfaqen. Çfar emocionesh, shihni edhe një herë, ka pasur edhe një zgjatje të dorës ndoshta. Gjata nuk arriti dot godiste edhe Jashi si një sulmues vrastar. Çini doli huaj gjata dhe Jashi nuk mund gabonte. 2-3 për mbysja çmendur e Teutës. E mbyllet këtu, fiton Teuta 2-3 në një ndeshje të çmendur, në një ndeshje epike që Dinamo po e fitonte 2-0 dhe në pjesën e dytë ndodhi përmbysje e madhe.